Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Afrona Dika njihet si një nga femrat më të bukura të showbizit ton. Ajo zakonisht shfaqet të zbukuruar deri në detaje. Kohët e fundit Afrona Dika ka pushtuar portalet roz për shkak të ndarjes nga këngëtari Blero, por edhe me lajmet të fundit se është në një lidhje tjetër. Bukuroshe ka vendosur të shfaqet pa pigrimi në foton e saj të publikuar së fundmi. Ajo duket për mrekulli edhe natyrale. Me këtë foto, ajo ka surprizuar fansat e saj, duke i lënë pa fjalë për bukurinë që e karakterizon.